Ardhë se gjeni aktivitet unë e qetësorit. Kena pyetje për personazh i famshëm edhe në Portokall. Kena pyetje unë e qetësorit. Tregoj qetësorit. Pse duhet të dali bledi këtë javë dhe mos dalësh ti? Pse duhet të dali bledi dhe mos dalon? Mund dalon. Po pse mos pse do dalësh ti kur mund dali bledi? Unë i zbeti një bana. Kujt? Bledi. Bledit. I zmetin. Po. Ti nuk del, Efi nuk del, Ronaldo më ndilte. Kështu që me Ronaldo në mënova me e majtë. Kështu. Aktiv në lëshë. Aktiv me këto gjarat, se Ronaldo më ata sulme dhe veta po ju këtheshin që është rakë. Edhe e më bëna me ta, i thash edhe sante do kështë qurë, që unë asë i gjazë do i bëjë edhe. Edhe bledi e din? Po s'ka që a bënë? Jo, e din, ato që a i ka thënë, si e ke pas bisedër me ta. Me bledin? Po. Po bledi këmë thënë, do të del që ashtë. Tani... Bledin, dy ditë se kam parë shumë. Kush, po i ku bledi, që se fillaj puna milit. Nuk ka një ma bledi. Po ka. Ta dhe mëra me të regoj frikën që i ka, sa hi një zarfi ma shumë më drejt bledi se Ronaldo. Mi gjitha të nuk i dihet kur, së në barët si gjukat nga jashtë, nuk është që në njerë të specifime. Ne përgatisim mëndjen tonë brënda, njerëzit përgatitën brënda me mëndje. Ore, njerëzit janë të në një, unë kam ba, atë sa kam mundësi me ba, unë zdo rrime arroj 24 ore për Ronaldo, unë zdo me që Ronaldo në qilë. Po, më no me ba të zeqëm për me pëlqy njerëzit. Dhe më mundu me mojtë mërën. Dhe mund tjetë edhe rëzik, kja në rëzik, se është edhe autogol, se të rritë Ronaldo mund të penalizohet kjarë, Efi, në rëzik është. Rëzik është? Rëzik është. Dhe rëzik është. Por... Por... Nuk është dajë rëzik i matë. Po edhe me nëjë në shu pasiv, pa bo gjas, po së po më të rrisha. Më marë, me më mundu, se unë e menoha mëra, mja bo zarfin e zi kjarës, faktikisht. Po do të oshin ta normal të t'ja boj zmetin kë, si janë shqiptarë, të ke parasysh. Të e ba faktor, unë zdu, realisht nuk du. Kjara ka nëjë vetë të, ka të thojnë një pa ka majtë Luizi. Luizi, unë më të kemë nërhynë debate, se adim, më duke të si, se e usulmote për të vetën, është si ishte në krame mu, për absolutisht asë gjatë tjetër. Dhe për njatë nërhysha, se në vitin njatë. Së një thoi, ja kam thani 100 herë, si qëta thash edhe ty në fillim, thash, që të sërë, ke gjo me kjarën, si kjarë, po, vazhdo tha. Ama, ti thush kjarës, se ti ke Luizin, se Luizin, të shë, mas se prej katë pjesë. Vazhdo me te, thuj, slot nuk ban puna jote. Të ri, ishala, i zmeti është bë. Të bledi, këshu dërrinë, sot, këshu dërrinë edhe nesër. Madhe ishala. Ska dhe qatë kam ashtë habi më bledi në fakt, se ato që kishtë dhe i konsumoj, në nga njojti nga afer, se që arro brish jemi, po, në ndërri me mëndjet jemi. Filoj të kërku falje për tana, se ta mata atë, ta mbat e këshu, si me thanë, tensionume, me deja, me këjistim. Po Efi ti kam vërë një ren, një strategi shumë interesante. Efi në Prime thot duhet dalë, pas ta gjatë javës lufton të mos dalë. Në dy herë ka bërë, edhe Prime-in e parë dhe të Prime. Jo, aja ka për tjera gjëra, ka nga arkim komplet personal, diçka që ka jashtë me njerëz të këtu, nuk e ka me banorë që janë mërën absolutisht. Dhe aja për e vretë, do me thamë, dhe i vini natë, dhe e din që nga që jashtë të mërën dhe 4 mërëve nuk mundet me folë, mu shprejë, sepse është informacion. Dhe kjo e vretë. Kjo e vretë. E shkon që janë bërë në sikletë banorët e rinë që futën gjithë mundë se sa banorët që janë këtu. Se banorët që janë këtu e kanë formulën konstante, vazhdim, rria. Është më mirë mos të dalësh, shumë herë më mirë. Edhe shumë mirë është, edhe të mund të futesh mes lojës, seriozisht. Shumë herë të futesh mes lojës. Unë e thash, ishim në kjarë në periodë, mu i thash me mashtru në Flori, unë nuk rihy. Nuk jam natyrë, nuk mundëm, unë jam këj, unë du me folë rjallë shumë. Që ose ga bëj, mund të ga bëj një fjallë, mund të temi fjallë që zdo të mu thanë, tip, mund të bëj nëj banalitet, të pështonë. Po, që shtonë që të mundet. Jëtë penalizohëm për këtë, po jo mu penalizu se kam një që pa bëjë që shtorë jashtë. Ti të ngrofë se, ju lutem, nuk ka nevoj. Të të gjuan, zëri kësaj shkonë direkt në... Në cishë më shumë, po të ishë të madhit. Kja është, ishalët, po këni këtë kuptën. Dhe du më ofër që vedja. Dhe kërë. Më një dhe ajo e ka të reguar të protokollia sot të gjithë. Që të... Ska di. A di sot duhe jo. Më kjarë. Qa është i zë jo, për që të...
Po çfarë po mërzitesh kur ti ke gjithçka aty pranë? Ktu, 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 ta thash, nuk ktu, guxosh me ikë këtu. Ktu do rresh. A dhe thonë s'do kjoj ma. Po pse t'u kjo? Nuk të dot, nuk të dot informacion a jashtë. Nuk të dot. Jo, e kam këqu nga kësë. Me në shkarkohë se lotë dhe shirojnë gjithë njerëzë. Jepi një përqafim dhe shkarkohë. Jo, se më banë me fondotim. Që e kam vili e gruzin e barë. Që e kam këqu. Jo, në banë. Përqafimi është gjamë e mirë. Me në pjesën e bukurë, ati kusha pjesë e bukurë. Do kena qëtësojnë, ftu më dasët. Do vi hana atje, do vi hana atje. Do vi laja, që pa qulli a vogëllë, unë ka marrë për kjarën. Edhe të bajnë, baj, baj. Edhe të bajnë ndorën dhe të sjellë një goca shumë. Bukur shumë. Surati bukur. A, di që themë, unë themë, o zëti shala këtë lëtë bini ata që e meritojnë. Qa thama? Ti lirojo. Qa the? Inshalla këto lot binë mi ata që e meritojnë, po thëmë mirë asipër. Jo mi ftyrë të saj. Ska lile, s'ka më të... Jepi përqafim se ikën stresi, është e vërtetuar psikologikisht shkencërisht. Fort, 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 fort. Ikë pastroj. Ikë pastroj.